special do të nga Vlora, me një kohë shumë të bukur sot. Asa mirë. Por që ne kemi një problem të vogël për sa i përket trafikut, do të thotë sa vijnë edhe në pak më tepër, kjo është me ardhin e turistëve, po ja. Dhe problemi ynë që e lë makinën mes rrugës, domethënë, po që nuk ai e vënë as vetë atë. E lë mes rrugës kanë një punë, sigurisht, se kocë le. Ja, edhe në i punë e kemi, për edhe në i kafe do e pim, se kafe... Normal. Puna si tonë, puna zidhet në kafe si, për dhe, nuk da zidhet në sruge. Ja, mendo si për vete, ba njëra mos pish kafe në ti? Apo ja? Ja, thuaj, edhe ta lësh makinën me sruges, ta, ose ta parkosh nuk ka lezet, më mi lërën me sruges, edhe... Pasaj, qkup edhe ashtu pi kafe në shpete shpete. Shkup tim ka, makinë unë që i vinë nga Tirana, makinë ti që i nga Vlora, po ti do lësh, do të lojt aty. Apo jo? Po normal edhe mi, ne vënda si të lejohet me pak tjetë. Sigurisht, keni Allah. Tjetër shoku, qa bëhet? Shku, ndërsa në Vlorë dje e Haldo, ka ndodhë një incident i vogël, po që shqyrë dhe thunë po zidhë brënda 2-3 orëve, për pas njëse një monet cila ka qenë me disa turist, për nga të guidin si që bëjë gjithë. Në momentin që sa po është futur në shpellën e Argjelisi, ne aty i kam bërë karburanti dhe dashurit pasën për 2 ose 3 orë të presin deri sa të di tjetër që të rikthehen përsëri në Vlorë. Po në momentin që sa po kanë ardhur në bregun e Vlorës, aty do më thënë ka që një orar ku fillojnë dalgë, si i themi, në periudë të jugut, dhe kishin krijuar pak dalë, po që e kam bërë pak të stikletëshëm, do më thënë dhe për pushusit që kanë qënë në komone. Gomone e besoj licensuar, apo jo? Po da nisë edhe i kje dhe pa licensuar, nuk se nga prish pun, po që e licensuar. Shna të dojë dhe kumë sunë, e guptova. Vjetëm jemi në që gastin, Bani? Po. Burë gruat e batër me njëri tjetërin, edhe për fatin se zotria është pak pije dashës, po pak. I si bërë. Se dhe kohët e fundit ka filluar sigur i pëlqena në kamarjerja cila i shëtë dhe pra, qënë ka pije dashës dhe një kostisht edhe që flipak. Pa, i ka pija, të tani, këton, ma i ka qënë, po që pija ja ka theksuar akoma më tepër. Ja ka theksuar akoma dhe më tepër. E qartë. Tjetër figur, jebi. Dërsa një vjedhje ka ndodhur ditën e ndeshme ku një djalë rreth 20-ave ka vjedhur një makinë, po ka bër aksident pak metra më tutje, pasi zotria që kishte braktisur makinën aty, mendohet se mund të ketë, pa jo mendohet, po ka pasur defekt, ku ka qenë pa frena, nuk ka pasi problem të frenën. Dhe ka lënë makina për të rimarë të nesme, mirë, po djali e ka parë ashtu në eshtirë makinë, të vetëmuar e ka marë dhe të pak metra më tutje. Ore, sot është ditë ndërkombëtare muzikës, çdo bënim Lori, apo? Pimin e gjithoj. Në Vlorë se di në një aktivitet mund të ketë, nëse do ketë, nuk se jam interesuar. Edhe po spati mblidhu me çunat në një teken në një gjë, ha? Imi edhe po spati, do mundohemi sa jojmë në një gjithë vogër. Po bravo, ne po pimin kotë, jo më për ditë në komentarit muzikës. Jo për... e drejt.